Këtë të shtunë, në edicionin e parë të këtij viti të Ju Flet Prishtina, do të mësojmë se si po e kalojnë të ftohtit familjet me gjendje të rëndë sociale. Sa familje në Prishtinë nuk kanë kolm mbi kokë dhe sa të tjera jetojnë në kontejner? Apo rrezikohet jeta e skamnorëve nga acari i këtyre ditëve? Kush është i pastrehu që endet në rrugët e Prishtinës në temperatura ekstreme të ftohta? Cili është projekti i Komunës së Prishtinës për familjet me asistencë sociale? Në çfarë faze është konkursi për ndarjen e banesave në Ajvali dhe cilat familje kanë përparësi të vendosen në to? Për këto, por edhe shumë më tepër se kaq, na ndiqni në Ju Flet Prishtina të shtunën në orën 18 në Klan Kosova.